Vështirësit financiare që kalon sportin në vendin ton janë të njohura prej kohësh. Vetë shteti asnjëherë nuk e ka përfshirë sportin në prioritetet e veta kryesore, ku financimet në këtë fush kanë qenë të pakta, ajsa sporti me zimbahat në këmbë. Më tepër këtë situatë vuajnë disiplina të tilla sportive si atletika, lojrat me dorë, voleybolli, basketbolli, apo dhe disiplina të tjera të karakterit individual, si mundja, boksi e të tjerë. Parë në këtë prizëm edhe Durrësi nuk bën përjashtim, ku fondi i financimit parashikuar nga bashkia është krejtësisht i pamjaftueshëm, jo vetëm për të investuar në infrastrukturën e terreneve sportive, por edhe në trajtimin financiar të vetë sportistëve. Madje, edhe ai trajtim ushqimor i konvertuar në një kuotë fare minimale financiare mujore, i parashikuar për t'u dhënë çdo muaj, po has në vështirësi të shumta. Një rast i tillë vjen nga ekipi i basketbollit të meshkujve të Teutës, shpallur pak ditë më parë kampioni kategorisë së parë, ku trajneri i këtij ekipi Bekim Abrazhda në emisionin Adria Sport në televizionin Adrianet, shprehet që djemt kanë që prej muajit dhjetor pa e marrë këtë kuotë financiare në vlerën e rreth 4.800 lekëve të reja në muaj. Si kemi bërë edhe ne, duhet pak të ndëmë të kemi pasur në mbështetjen edhe bashkisë, po thëmë përmërësisë të thash që kemi 4 muaj pa e marrë këto të tretimit ushqimore, por në vitet për para të pagesat kanë qenë shumë të regullë. Po në rikëtyre prapë, si shpjegohet që ka ndërprerje kështu, se duket sikur është dëshirë e njërit apo tjetrit kjo punë. Ishim deri atje, morëm, nuk marrim prap. Faktik, a funksionon faktikisht, domethënë, kjo kategoria e parë ka trajtime, 48.000 lekë të vjetra. Deri në dhjetor, 6 djemë të ekipit, domethënë, kanë marrë plus edhe një 50.000 lekë sponsorizim, ndiku të 98.000 lekë të vjetra. Po deri vjetë, domethënë, janë paguar edhe 150.000 lekë në muaj. Kanë marrë edhe 250. Këte ulje deri në këtë pikë, domethënë që mos marrin fare këtë, nuk e kuptoj dot. Është viti i parë, të paktën që nga vitet që kam luajtur deri më sot që është njoh këtë fenomen. Dhe si shpjegohet kjo situatë? Andosha ju edhe për shkak të marrëdhënieve tashmë jo të mira, po normalisht, a ju jepet një shpjegim juve dhe çunave për këtë ndërprerje? Po të tish ai Zoti me të dhënë përgjigjen do ta jepje, po nuk mundem ta jap dot përgjigjen, se ndoshta po është kjo që themi, marrëdhënia që kemi, po marrëdhënia që kam unë me drejtuesin e klubit nuk mund ndikojnë mos të jepin lekë sepse është diçka që kushdo që ta mendojë shumë ulet. Sportistët e disiplinave të ndryshme të Teutës së Durrësit në përpjekjet e tyre bëjnë të pamundurën që krahas rezultateve për ambicjet e tyre personale të ndihmojnë edhe në përmirësimin e imazhit të qytetit. Kontributi i bashkisë së Durrësit është i vogël, por ç'është më e keqja, edhe ai kontribut që është nuk u jepet ekipeve.